Jemi rikthyer në studio, tani të gjithë ju që jeni bërë prindër për herë të parë, që po shihni për herë të parë këtë eksperiencë, të gjithë ju prindër të rinj, apo që ndoshta planifikoni të bëheni prindër ose ju erdhi ky lajm pa planifikuar, vëmendje maksimale këtu sepse së bashku me psikologën Aurela Plaku do të diskutojmë se sa e vështirë është të edukojmë fëmijët në ditët e sotme dhe sa e rëndësishme është të përfshijim ata në punët e shtëpisë, vetëm për ndihmë ndaj shtëpisë apo edhe sepse i zhvillon ata si karakter personalisht, por edhe kur rriten në karrierë gjatë moshës kur janë të rritur. Aurela, mirëmëngjes. Mirë se erdhe në 7:05. Shumë kënaqësi të të kemi. Sa e vështirë është gjatë kësaj periudhe, këto vite ku teknologjia është shumë e zhvilluar, të rrisim fëmijë shumë të edukuar? Në fakt, prindërimi është sfidë në ditët e sotme, pasi fëmijët ekspozohen ndaj teknologjisë dhe normalisht dhe pjesa e grupeve sociale ka një lloj impakti në pjesën e zhvillimit të tyre. Por që prindi kërkon atë perfeksionit e fëmija në përmjet sjeljes, por pa harruar që është shumë e rëndësishme që të zhvillohet fëmijës dhe pjesa e egos personale, në mënyrë që fëmija të kuptoj se kush është pozicioni i ti. Prandaj, prindi duhet përpiqet që ta ushqej pjesën e zhvillimit potencialit fëmijës, por jo të krijoj vetëm perfeksion tek fëmija, sepse do të jemi një prind narcistik që do të sa do të dëmtoj fëmijën fakti që prindi kërkon perfeksionin dhe a duhet të jetë prindi perfekt që të kërkojë perfeksion të fëmijës? Sido që të jetë prindi, kam përshtypjen. Gjithmonë kërkon, kërkon më të mirën për fëmijën e vet, sepse fëmijën e shikon si model, do që të arrij maksimumin në çdo gjë që fëmia bën, por që duhet mësohet, fëmia duhet mësohet edhe me pjesën e dështimit, me pjesën e kur një shok e shan duhet mësohet se si të komportohet me të, që në fund fare pastaj mos i përjetoj këto emocionalisht, pasi mund të zhvillojë fëmijës edhe trauma. Caktuar. Si mundet prindi që ta zhvilloj egon e fëmijës dhe të arrij ndër vite të t'i tregoj atij dhe të arrij t'i bëj të kuptoj që ka vendin e tij në atë familje, por gjithashtu edhe në shoqëri? Që në moshët e hershme, prindi që në momentin që kalon me fëmijën, fillon edhe punon në pjesën e vetëlirësimit. Vetëlirësimi është një komponent shumë i rëndësishëm për pjesën e zhvillimit tërësor të fëmijës. Dhe në këtë fazë, kur fëmijës punohet me të, pjesa e falenderimit, pjesa e sjelljeve pozitive, normalisht i mësohet që duhet i thuash dikujt faleminderit. Por që zanafillën kjo e ka në moshën e parashkollore, kur fëmija fillon edhe ekspozohet me modelet saktuara. Kështu që është goxha e vështirë, nuk ka receta fikse, sepse fëmijët janë të temperamenteve nga më të ndryshme, por që prindi duhet jetë i kujdesshëm në atë çfarë kërkon tek fëmija, sepse fëmija ka të drejtat dhe detyrat e tija. Pra nuk mund t'i kërkojmë një fëmije që të bëj atë çfarë do prindi, por që ta lejojmë të jetë i lirë, të zgjedh fëmija gjërat që dëshiron. Dhe prindi duhet të kontribuojë në pjesën e identifikimit të pikave të forta dhe pikave të dobta të fëmijës, sepse nëpërmjet kësaj fillon dhe kupton çfarë preferencash ka fëmija. Modelet në cilat ekspozohet fëmija në moshën e parashkollorit ose të kopshtit, sa ndikojnë dhe sa ndikon familja? Unë mund të them që të dyja luajnë një rol shumë të rëndësishëm, por prindri është ai që mund t'i kanalizoj ashtu siç duhet. Pra nëse ka diçka që nuk shkon ashtu siç duhet në shkollë, në një diskutim që fëmijët mund të ketë pasur, është prindi ai që punon me fëmijën, që mos ta bëj atë t'i katastrofizoj akoma dhe më shumë situata, sepse në fund fare e dëmton fëmijën psikologjikisht dhe në aspektin emocional. Sa e vështirë është që fëmijë në mosha shumë të vogla, 2-3 ose 4 vjeç, ti mësojmë këto rregullat e vogla, ato që përmendët ti pak më parë, këto fjalët magjike, faleminderit, të lutem, më fal. Është faktikisht kuptueshmëria e fëmijës, sepse është niveli kognitiv që normalisht nuk është se fëmia e arrin ta kuptoj, por që është e rëndësishme ti thuash që kjo është një fjalë mirë, me fjalë shumë thjeshta për t'ia shpjeguar mbas zhvillimit që fëmia ka, zhvillimit mendor, sepse s'mund të pretendojmë që fëmijën ta bëjmë një të rritur përpara kohë. Kur mund të filloj fëmija të kuptoj vërtet pse duhet i thotë këto fjalë dhe pse duhet të sillet në një mënyrë të caktuar sipas fëmija fillon i kupton nga mosha parashkollore pjesën e rëndësisë së sjelljes pozitive, por që
normalisht prindrit nuk duhet mërziten kur dëgjojnë një fjalë që fëmia thot, sepse është më se normale. Ti marrin dhe ata me sportivitet, që jeni fleksibël, sepse mund të kërkojmë që fëmia të jetë i programuar gjatë gjithë kohës. Kemi folur gjithmonë se si duhet të reagojnë dhe si duhet të ndihmojnë prindrit fëmijët që bullizohen në shkollë ose opësht. Po prindrit e fëmijëve që bullizojnë ose shajnë dhe ngacmojnë moshatarët e tyre, si duhet të reagojnë? Duhet të zhvillojnë biseda me fëmijët e tyre, t'i bëjnë ata që të kuptojnë që kjo sjellje ka pasoja tek personi tjetër. Kështu që fëmija nëpërmjet bisedës arrin të ndërgjegjësohet nëpërmjet çfarë ka që nuk shkon me pjesën e tij dhe të kuptoj tek vetja, pse nëse e shikon që kjo është tepër e vështirë pjesa e konsensusit me fëmijën, atëherë duhet i drejtohen specialistit për kaktes, psikologut. Teknologjia që në moshë shumë të vogël sa ndikon? Teknologjia ka një impakt goxhat madh tek pjesa e, por që prindi duhet filloj të vendosë limite e fëmijës, pra nuk duhet ta lejoj gjatë gjithë kohës që të kaloj kohë, sepse po i dëmton krijimtarin pjesa e teknologjisë, të gjeturit, materialet gatshme, gjëra nuk i bën mirë pjesës së zhvillimit, abstragimit të fëmijës. Pra nëse më parë mami dhe babi lexonin fëmijëve një libër para një prall, para se të flinin gjumë, tani është shumë e thjeshtë me një tablet, lojra aty ose video në YouTube. Duket si një praktik shumë e thjeshtë, por që në fund fare ka një lloj impakti. Impakt që unë personalisht edhe e shikoj sensin pozitiv, por edhe sepse fëmia merr një lloj informacioni, përballet me një gjë ndoshta që nuk është e mjaftueshme për pjesën e zhvillimit të tij. Kështu që duhet që të kemi një monitorim të pjesës teknologjisë, një vendosje. Mund ta shfrytëzojmë pozitivisht teknologjinë. Patjetër, tek pjesa e kukullave për shembull që të përdoret pjesa e teknologjisë si një formë shpërblimi, sjellje, që meqense ti e realizove këtë detyrë dhe sot bëre diçka të mirë, okay, unë do të le 30 minuta që ti të shikosh animacionin tënd preferuar. Dhe është një metodë shumë e mirë që ka gjasa që të zhvilloj një sjellje pozitive më pas tek fëmia. Por në fakt, a ka dhe gjasa që më pas duke u rritur fëmia të ketë tendencë që të bëjë çdo gjë për të marrë një shpërblim në fund? Prandaj që shpërblimi nuk duhet përdoret kështu në mënyrë çdo rast. Të për çdo rast, pra prindi duhet të jetë i kujdesshëm në shpërblimet që i jep fëmijës, sepse përforcimet normalisht mund ndikojnë që të rrisë një sjellje të caktuar vetëm për ta marrë atë, jo për ta kuptuar që është shumë e rëndësishme që të bëhet diçka. Në familjet ku ka më shumë se një fëmijë, dy ose ndoshta tre, sa e vështirë është dhe çfarë pengesash mund të hasin prindrit për të edukuar dhe për të rritur fëmijët më të vegjël? Ndikojnë fëmijët motrat dhe vëllezërit e tjerë? Patjetër që ndikon konstelacioni familjar, radha e lindjes. Gjithmonë kemi vënë re që fëmijët edhe ne faktikisht e kemi përjetuar kur ka ardhur më i vogli në familje, është ajo pjesa e xhelozisë që ato kanë. Duhet krijoj balanca. Prindrit janë kryesorët brenda familje. Ata duhet të fillojnë edhe ta menaxhojnë kohën e tyre në mënyrë të tillë që fëmia mos t'i ketë ato pjesën e ndjenjës xhelozisë. Normalisht që manifestimet e vogla janë normale, por vjen një bebe në shtëpi, një fëmijë shumë i vogël, do vëmendja përqendrohet e gjitha aty. Patjetër, është më së vërtet, por që kur un jam me atë idenë që nënat që po presin një fëmijë duhet që të zhvillojnë biseda me fëmijën e vogël, sa do i vogël të jetë që shiko këtu, kjo do të vi për të na zbukuruar jetën neve, jo për të pasur një lloj zemërimi që shiko këtu, ma mori vëmendjen e mamit apo të babit. Po për më të voglin, si duhet ta, çfarë duhet të bëjmë që të në mënyrë që ai mos ndihet gjatë gjithkohës në hijen e më të madhit? Normalisht raporti motër vlla apo ka shumë rëndësi, por gjithsesi prindi është që duhet të balancoj këto raporte ndërmjet tyre. Është prindi që ndikon pra dhe tek raporti? Po, patjetër. Rola, do doja të kalonim pak edhe tek punët e shtëpisë. Sa e rëndësishme është të i përfshijmë fëmijët e vegjël tek punët e shtëpisë?
Faktikisht angazhimi në detyra në shtëpi është i rëndësishëm sepse i zhvillon atyre përgjegjësinë për të marrë detyra të caktuara në jetë. Por që detyrat duhet të jenë sa më të vogla në mënyrë që fëmia të ndjejë dhe i realizuar kur arrin të përmbushë ato. Por që është e rëndësishme që të futet si pjesë e dinamikës familjare, për shembull bëria e biskotave së bashku apo rregullimi i shtratit, janë disa sjellje të cilat ndikojnë mjaft mirë tek pjesa e përgjegjësimërisë së fëmijës. Në çfarë moshe mund të nisë kjo? Unë them që fillon në moshën fillore, në sensin e klasës parë, që fëmija duhet të fillojë pjesën e kujdesit vetjak. Ka disa studime që thonë që fëmijët të cilët përfshihen në punët e shtëpisë kanë tendencë që të jenë edhe më të mirë në shkollë. Patjetër, patjetër. Si lidhen këto të dyja? Ndikon shumë tek pjesa e disiplinës. Është një metodë mjaft e mirë që e ushqen fëmijën, siç e thash më përpara, me ndjenjen e rregullit dhe me ndjenjen e përgjegjësimërisë, sepse nëse një fëmijë arrin të kuptojë detyrat e tij, arrin të përmbushë dhe ato me sukses. E kuptoj. Tani në fund do doja që ti t'i jepje ca këshilla për të gjithë prindrit se si të arrin të përfshijnë fëmijët në ato punët e vogla të shtëpisë, jo vetëm për të ndihmuar ata, por sepse është shumë e rëndësishme për zhvillimin e karakterit të fëmijës. Unë e përmenda pak më parë që është shumë e vështirë që të gjesh këshilla, kështu që unë do ju sugjeroja të gjithë prindërve që të mundohen që t'i angazhojnë fëmijët e tyre në detyra sa më të vogla që edhe ata të ndjejnë kënaqësinë e tyre, por bashkëveprimi prind-fëmijë është tepër i rëndësishëm. Edhe kujdes pak me shpërblimet, në mënyrë që fëmijët mos fokusohen vetëm në fund tek rezultatet e shpërblimit. Sepse kjo pastaj do ta bëj fëmijën të jetë i varur dhe të prezë gjatë gjithë kohës. Orela Plakut, falenderoj shumë që ishe me ne këtë mëngjes dhe të uroj ditë të mbarë. Faleminderit juve.